Mirë dita, unë jam Filan Agushi, student i Bootcampit të 6 në kursin për programera dhe ky është projekti im të cilin e kam punuar me Laravel. Projekti bën fjalë për një faqe ku juzerat mundin me postu disa evente, parties, konferenca e gjëra të tilla që të marrin vëmendje më të madhe dhe të arrijnë një publik më të madh për eventin e tyre. Juzerat kanë mundësinë për të bërë like, save edhe attend eventet të cilat i pëlqejnë. Po ashtu kanë edhe comment system ku juzerat mundin me lënë ndonjë koment nëse ju ka pëlqyer eventi apo diçka e tillë. Projekti gjithashtu ka edhe një friend system ku ne si usera mundemi të bëjmë add, të bëjmë accept dhe të bëjmë remove të një personat të saktuar. Me friends vjen edhe një chat system, ku usera mundemi komuniku me userat që i kanë friends. Kur një person së pari në faqe, i shfaqe kjo faqe këtu, ku mundemi bë login apo register. Me qënë se kemi ne vetëm usera, mundemi bë login. Kur i futim të dhënat e sakta, të na çojë tek homepage-i i projektit. Te homepage i projektit shfaqet të gjitha eventet të cilat userat i kanë postuar dhe secila kart e eventit i jep disa informata për atë event. Ktu për shembull jep ku në cilin qytet dhe në cilin shtet po mbahet eventi, me cilën datë fillon, target, si ashtu edhe emri i eventit. Nëse e trusim këtë buton këtu, do na çojë tek faqja e eventit, ku këtu do të kemi më shumë të dhëna. Këtu na të kemi emrin. Në anën e gjatë e kemi në cilën datë fillon dhe në cilën datë mbaron. E këtu e kemi një foto të eventit, dhe nga anën e gjatë e kemi një description të vogël, në sa ora fillon, tagje të cilat janë, qyteti dhe shteti, po ashtu dhe rruga se ku do mbahet ky event. Këtu poshtë i kemi like button, save button edhe attend button. Nëse trusim këta do e bëja unlike, nëse trusim përsëri do e bëja like. Këtu është save button, nëse trusim do e bëja unsafe, nëse trusim përsëri do e bëja save. Dhe këtu është attend button i për të që shërben për userat të cilat kanë qef të marrin pjesë në këtë event. Nëse kanë dëshirë të shkojnë, mund të trusin attend dhe i shfaqet që janë duke marrë pjesë në këtë event. Nëse dojnë me u largu, vetëm e trusin përsëri dhe do hiqet. Nëse trusim apet përsëri, do bëhet attending. Këtu poshtë kemi informata për userin të cilin po e bën host këtë event, nuk jep vetëm për emrin e userit, emailën dhe një foto të hostit. Nga ana gjatë i kemi komentet. Nëse vendosim ndonjë koment, në shfaqje neve këtë komentin këtu poshtë, dhe nëse jemi ne userit e cili kemi postu këtë koment, e kemi edhe opcionin për me ba delete, që do e bëjmë në këtë rast, dhe ja komenti fshihet. Pas homepage-it vjen galeria. Te galeria ne mundemi të vendosim foto që kemi marrë pjesë në ndonjë event. Në këtë rast, unë kam vendosë këtë foto këtu dhe kam mundësin për me bë delete edhe për me bë edit. Nëse shkoj me bë edit, mundemi me ndryshu të thëjmë caption dhe të zëjmë edhe foton. Ta marim këtë foto këtu. Nëse bëjmë update, në japë një alert që është bërë update dhe nëse shkojmë përsëri te galeria këtu, ja ku është updated version i galerisë apo i fotos. Nëse kemi dëshirë ta fshim, vetëm e ndrysim këtë butonin këtu dhe na jep informata se është bë deleted successfully. Nëse shkojmë tek attending, këtu shfaqen të gjitha eventet të cilat jemi duke i bërë attend. Nëse shkojmë tek homepage dhe bëjmë add të zëmë këtë eventin këtu, e trusim attend dhe do e shfaqet në attending page këtu. Nëse shkojmë tek create event, këtu e kemi opcionin për me kryu ndo një event që kemi dëshirë ne. Ta zëmë për e zxedim Japonin si shtet dhe Tokyo si qytet. E japim një adres random. E vendosim titullin e eventit. Dhe këtu mundemi me zgjedh foto të eventit. Ta zëjmë këtë këtu. Dhe këtu i kemi tagje, të cila maksimumi tagjeve që mundet me zgjedh është 3. Nëse zgjedhim 4, do japë një alert. Po ashtu mundi me zgjedh më pak se 3, 2, 1, por... Por më së mirë të jeshtë mi zgjedh edhe 3.
këtu do e vendosim datën, të cilën do mbahet eventi, të zëmë me 25-tin dhe me do mbaroj me 26-tin. Këtu është data, mendoj ora se kur do filloje, të zëmë në ora 10 mbrëmje. Dhe këtu do e vendosim një description të vogël për eventin. Kur e trusim create button, do na çojë tek homepage ku ja ku është na shfaqja dhe eventit që ne krijuam. Nëse ky event është event që kemi kriju ne, kemi opcionin për me bë edhe edit edhe delete. Të zem të me bë edit të ndryshojmë foton. Mundim me zgjedh një foto tjetër, për shembull kjo këtu. Edhe adresin e kemi vendosur gabim. Ta vendosim kështu. Kemi qeft një tag më pak të këtë eventi. Dhe të zem nuk fillon në ora 10, po në ora 11 në mbrëmje. Kur e trusim update, do na japë një alert që është bërë updated successfully. Dhe nëse shkojmë në homepage, ja ku është me updated version i eventit. Nëse shkojmë përsëri këtu dhe e trusim delete, do eventi do të fshihet. Do japë një alert, a jemi të sigur që dojmë të fshim këtë event. Kur e trusim OK, eventi fshihet dhe na shfaq në, na qonë në homepage. Pas create event e kemi create gallery, ku këtu nëse kemi qenë në ndonjë party apo në ndonjë konferencë diçka e tillë, mundemi ta postojmë me ndonjë caption. Edhe një foto këtu. Ta zëjmë këtë këtu. Kur e trusim create, kjo do na çojë tek profili i userit, por do shohim pastaj, së pari do shkojmë tek galeria, ku ja ku është galeria që e postova. Delete edhe edit i pam pak para qasteve. Kur shkojmë në messages, i kemi në anën e majt i kemi userat të cilat kemi komuniku. Nëse trusim do një prej këtyre, do në shfaq chatin me atë user. Dhe anash, do në shfaq informatat e userit, ku është galeria, do i shfaq të gjitha fotot që i ka a user, edhe vetëm emrin userit me profile picture. Nëse dojmë të kemi një chat të ri, mundemi vetëm të shkojmë në një chat, të zgjedhim ndonjë user që nuk kemi fol fare. Ta zëjmë këtë këtu. Nëse trusim send message, chati i ka shku asaj, por nuk shfaqe këtu, kur do shkojmë të useri tjetër do e shohim aty. Këtu e kemi friends faqen, ku këtu e kemi të gjitha userët që jemi friends. Këtu i kemi people që mund të njofim. Edhe këtu janë të gjithë userët të cilët na kanë qenë neve friend request. Nëse trusim këtë këtu, na i bën accept dhe shfaqet këtu po është useri. Të zëjmë, dojmë të hekim do në ekran prej friend listës, vetëm e trusim këtë këtu. Dhe nëse dojmë e bo add ndo një friend të ri, vetëm shkojmë këtu, e trusim add friend, në ebë një alert add new friend, dhe aq. Në fund vjen profile picture, profile page, ku këtu i tregon foton e profilit, emrin, bimrin, dhe një biografi të vogël. Këtu i shfaq të gjitha eventet të cilat i kemi bërë save. Dhe këtu e shfaq galerin të cilat i kemi, fotot të cilat i kemi postu. Këtu i shfaq sa friends i kemi, nëse trusim këtë na qënë mbrapa të faqja e friends. Edhe këtu i kemi, na tregon sa eventi i kemi kryu, nëse shkojmë këtu, na qënë në një faqje ku na i shfaq vetëm eventet të cilat i kemi kryu ne. Kur këthejemi mbrapa të profili, i kemi mundësin të bëjmë edhe edit. Mundemi me ndru passwordin, të bëjmë një password të ri, apo mundemi me ndryshu ndonjë gjë të vogël. Ta zëjmë description, dhe nëse bëjmë update, kjo është bë update. Ja, ku është e kjo këtu. Qëta është, mundemi me shku logout, dhe të kyqemi me një user që komunikum pak para qasteve.
Să shkojmë në messages. Këtu do shfaqem unë që e bëna chatin e ri. Nëse dhe ja si mundemi komunikimin zerat. Ky është e projektim që kam punu në Laravel.